të nderuar të pranishëm, funksionar të nivelit qendror dhe lokal, të nderuar kuvendar e misafir. Sot ju drejtohem në cilësin e kryetarit të deri tanishëm të degës dhe koordinatorit për organizimin e zgjedhjeve në degën e BDI-së Tetov. Besimi juaj për të udhëhequr më këtë degë për mu ka qenë nderë dhe përgjegjësi e madhe. Si që dini edhe ju, gjatë këtij mandatit, skena politike në Republikën e Maqedonisë së Veriut ka qenë me plot turbulenca e sfida me të cilat është dashur të ballafaqohemi si parti e degë. Pambarësisht të rrethanave, ne së bashku me të gjithë ju kemi arritur të bëjmë ballë dhe t'i kalojmë me sukses. Gjithashtu nuk kemi ngelur mbrapa edhe në realizimin e programit ton partijak. Vlerësuesit më të mirë të punës së ton të gjertanishme janë qytetarët që na kanë votuar në të gjitha ciklet zgjedhore ku kemi dalë fitimtar dhe vendimtar. Me caktimin e zgjedhjeve brenda partijake, mua mu besua edhe detyra e koordinatorit për organizimin e zgjedhjeve në degën e Tetovës. Bashkë me Komisionin për organizimin e zgjedhjeve, organizuam kuvende zgjedhore në 29 këshilla vendorë, duke vazhduar kështu me pregaditjet deri në ditën e sotme për mbajtjen e kuvendit të 4 zgjedhorë. Nga ky kuvend i sotëm zgjedhor, do të zgjedhim kryetarin dhe kryesin e re, e cila do të udhëheqë degën e BDI-s në 4 vitet e ardhshme. Uroj që kryetari i ri dhe kryesia e re të punojnë me përkushtim dhe të jenë të suksesshëm në fuqizimin e subjektit ton politik. Unë do të vazhdoj të jem në mbështetje të kryetarit dhe kryesisë së re, duke ofruar të gjithë potencialin tim në shërbim të subjektit ton dhe avancimit të pozitave të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Pra, zyrtarisht e shpalli të hapur këtë kuvend zgjedhor, me çrast në cilësin e koordinatorit propozoi. Për proces verbalist, Gjabiri Lazin dhe dy verifikus të proces verbalit, Betula Ganiun dhe Fitore Ziberin. Ftoj proces verbalistin të zonë vendin e vetë. Faleminderit për udhëheqje të këtij kuvendi zgjedhor, propozoi këtë kryesi pune. Faton Ameti Kryetar, Merita Mustafaj, Ibrahim Dehari, Orhan Ramadani dhe Rushadie Ramani Antar. Ftoj kryesin e punës të zëre vendin. Faleminderit, ju uroj punë të mbarë dhe suksese. Faleminderit të gjithëve. Faleminderit. I nderuar kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, zoti Ali Ahmeti. I nderuar kryetari i degës së BDI-së në Tetov, zoti Resi Abdulrahmani. E nderuara kryetare e komunës së Tetovës, njëherë është edhe nën kryetare e Bashkimit Demokratik për Integrim, zonja Teut Harifi. Të nderuar nën kryetar Mexhiti Bejta,
të nderuar zëvendës kryeministra Duraku Osmani, të nderuar antar, funksionar të BD-së, të nivelit qendror dhe lokal, të nderuar përfaqësues të medjave, të nderuar kuvendar. Në emër të kryesisë së punës, ju uroj mirë se ardhje dhe njëkohësisht shfrytëzoj rastin të ju falenderoj për besimin e dhënë që të udhëheqim me kuvendin e 4 zgjedhor të degës së Bashkimit Demokratik për Integrim në Tetov. Të nderuar kuvendar, në materialet tuaja, ju i keni 3 kartone të cilët do të shfrytëzoni tani për votim. Janë kartoni i gjelbër, i verdhë dhe i kuq. Ju lus që të njëjtët t'i bëni të gati, t'i bëni gati për votimet e radhës. Para se të bëj propozimin e rendit të ditës, këtu i kuvendi i propozoj që të zgjedhim komisionin verifikues. Komision ky që të bëj verifikimin e autorizimeve të kuvendarve dhe për kryetar të njëjtit propozoj Bekim Maksutin, si dhe për antar Naser Demirin dhe Ali Asanin. Kush është për këtë përbërje? A ka kundër? Të përmbajtur? Pasi që një zërje e zgjodhëm komisionin verifikues, shfrytëzoj rastin që të ftoj të njëjtin të bëj verifikimin e autorizimeve të kuvendarve dhe para kuvendit të paraqitet me një raport mbi prezencën e kuvendarve në sallë. Derisa presim që komisioni verifikues të del me raport, shfrytëzoj rastin të ftoj sekretarin organizativ të Bashkimit Demokratik për Integrim, zotin Artan Grubi, që të përshëndet punimet e kuvendit. Urdhoni, zotin Grubi. Faleminderit shumë, Faton, e dashura kryesi e punës, të nderuar trupa punus që u zgjodhët, ju uroj punë të mbarë në këtë kuvend zgjedhor të degës më të madhe të Bashkimit Demokratik për Integrim degës së Tetovës, me çrast. Me çrast e përmbyllim edhe një proces jashtëzakonisht të suksesshëm të zgjedhjeve brenda partijake në Bashkimit Demokratik për Integrim që filluan me zgjedhjet në kuvendin zgjedhor të forumit të gruas, vijua me kuvendin zgjedhor të forumit të rinis, vijua me riantarësimin e tërësishëm të antarësisë së Bashkimit Demokratik për Integrim në secilin këshill vendor dhe në çdo degë dhe çdo kund ku votohet Bashkimi Demokratik për Integrim, për të vijuar me zgjedhjet në çdo këshill vendor dhe për të përfunduar me degën më të madhe dhe më të suksesshme të Bashkimit Demokratik për Integrim, dega e Tetovës. Është kënaqësi jashtëzakonisht e madhe që të paraqitet njeriu para jush, dhe do më lejoni pak, duke folur për këtë madhështin, them diçka që më than këto vajza dhe djemë të forumit rinor, që t'ju bëjmë selam aty në që ishin paranesh 5-1 than. Pesë me një nuk janë vetëm numri i njerëzve, janë edhe veprat, janë edhe madhështia e Bashkimit Demokratik për Integrim, qytetrimi të cilën ne e demonstrojmë në çdo gjë që bëjmë, qofte ajo në riantarësim, qofte ajo në zgjedhje në përkëshilla vendorë, qofte ajo në përzgjedhje në përdek, ne jemi të dëruarit, ne jemi tolerantët, ne jemi ata që lëshojmë rrugë, sepse gjithmonë thonë, i menqëri lëshon rrugë. Prandaj, tjeni krenar për ratë se çfarë jeni, kujti përkisni dhe për identitetin të cilin e keni ndërtuar tashmë 17 vite. 14 fitore në 17 vite, kjo flet për madhështin tuaj. 14 fitore të një pasnjëshme në zgjedhje lokale, në zgjedhje prezidenciale, në zgjedhje parlamentare, në referendum. 14 fitore të juaja, na e sollën kryetarin e partë parlamentit shqiptar, na e sollën ministrin e partë të punëve të brendshme shqiptar, na e sollën ministrin e partë të mbrojtjes shqiptar, na e sollën kryetarin e partë të federatës shqiptare, na e sollën avokatin e parë shtetror, avokatin e partë të popullit. Gjithsa këto pozita të cilat në kongresin e 3 zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim, zoti Ali Ahmeti i zotoi dhe realizoi falë për krahjes tuaj të ditë përdiqme
dhe në gjatë gjithë këtyre 17 viteve në 14 fitore të një pasnjëshme. Të jeni krenar sepse keni ndërtuar Kalan dhe organizatën më të fuqishme partijake shqiptare në Troje shqiptare. Më të suksesshme dhe faleminderit. Nuk e kisha plan të flasë shtu. Sinqerisht, po atë shumë duke ardhur këtu me kolegun Gjevatin e diskutuam qytetrinë e Bashkimit Demokratik për Integrim. Se si sillemi, nuk janë larg kur ne i zaptoni sheshet në Tetov. Nuk janë larg ditët kur gjithë bëheshin bashkë për të aposhtur Bashkimin Demokratik për Integrim. Nuk janë larg ditët kur na ndalnin zërimin, i ndalnin dritat, na i mbyllnin sallat, na i zaptoni sheshet, na i ndalonin autobusat, na i mbyllnin rrug pagesat. Po vullnetin e shqiptarit, vullnetin e ithtarit të Bashkimit Demokratik për Integrim nuk mund të ndalë asnjë obstruksion. Ne do presim 1 orë, 2 orë, 10 ditë, po gjithmonë do dalim nga dënimtar sepse ju kemi juve. Dua të falenderoj këtu në veçantë nën kryetarët për mbështetjen e jashtëzakonshme gjatë procesit të rizgjedhjeve, që për rumbullaksojmë sonte me kaq sukses të madh, me kaq një fotografi impozante, dhe imagjinoni, kjo është vetëm një kuvend i një dege. Ata më herët kishin kongres. Bëni dallimin. Kjo jeni ju. BDI-ja nuk është asgjë pa ju. Dhe qëndroni ashtu siç jeni, të mirë, të matur, tolerant, të besueshëm, të përpikt në detyrat të cilat i keni, ashtu siç na do qytetari, të afërt me to, ashtu siç na ka dhënë besimin tashmë 17 vite në 14 procese zgjedhore. Asnjëherë mos të lëkundemi nga rruga të cilën ne kemi trasuar. I dashur kryetar, të nderuar nën kryetar, të nderuar deputet, ministra, antar kryesisë qendrore, antar të degës, i dashur rresi, turoj jashtëzakonisht shumë për këtë organizim të mrekullueshëm ty dhe kryesinë e punës, si dhe gjithë degën e mëparshme të Tetovës Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe inshallah me 12 prill 2020 bashkarisht e fitojmë fitoren e 15-5-1. Ju faleminderit shumë dhe ju prift e mbara. Faleminderit Artan. Pa humbur kohë, kalojmë në miratimin e presim komisionin verifikues. Falni. Ftoj kryetarin e Komisionit Verifikues para kuvendit zgjedhor të del me raport mbi prezencën e kuvendarëve. Urno Bekim. E nderuar kryesi e punës, i nderuar kryetar, të nderuar të pranishëm. Nga 124 delegat sa ka deleguar dega e Tetovës dhe këshillat vendor, të pranishëm janë 123, në mungesë të një delegati për arsye objektive nuk gjendet pranë sonde nesh. Prandaj janë plotësuar të gjitha kushtet për fillim të mbarë të punës së zgjedhjes së degës dhe të kryesisë së degës së Tetovës. Faleminderit. Faleminderit Bekim. Pra kalojmë në miratimin e rendit të ditës. Kuvendi të 4 zgjedhor i propozoi këtë rendite. Pika e parë, miratimi rregullore së punës së kuvendit zgjedhor. Nën 2, zgjedhja e komisionit kandidues. Nën 3, zgjedhja e komisionit zgjedhor. Nën 4, zgjedhja e komisionit për interpretim të rregullores së punës të kuvendit zgjedhor dhe të statutit të BDI-s. Nën 5, zgjedhja e kryetarit të degës së BDI-s në Tetov. Nën 6, zgjedhja e kryesisë së degës së BDI-s në Tetov. Dhe nën 7, zgjedhja e këshillit mbikëqyrës së degës së BDI-s në Tetov. Hap diskutim në lidhje me propozim rendin e ditës. A ka dikush nga kuvendarët ndonjë propozim shtesë? Urdroni. Pasi që asnjë kuvendar nuk ka ndonjë propozim shtesë, të njëjtën e hedh në votim. Kush është për? A ka kundër? Të përmbajtur? Konstatojmë se rendi i ditës u miratua. Vazhdojmë me pikën e parë të rendit të ditës. Miratimi rregullore së punës të kuvendit zgjedhor. Në materialet para jush, të cilët më herët ua kemi dorëzuar, e keni të njëjtën. Hap diskutim në lidhje me rregulloren. A ka ndonjë propozim shtesë apo ndonjë diskutim lidhur me të?
pasi që nuk ka të njëjtën hetë në votim, kush është për, a ka kundër, të përmbajtur, konstatoj se një zëri e miratuam rregullorin e punës të këtij kuvendi zgjedhor. Kalojmë në pikën e dytë të rendit të ditës. Zgjedhja e komisionit kandidues. Kuvendi zgjedhor i propozoi komisionin kandidues në këtë përbërje. Hisen Xhemaili, kryetar, Ejup Rustemi, antar, dhe Adem Avziu, antar. Hap diskutim në lidhje me përbërjen e komisionit kandidues. Ka ndonjë propozim shtesë? Pasi që nuk ka propozim shtesë, të njëjtën e hedh në votim. Kush është për? A ka kundër? Të përmbajtur? Konstatoj se kuvendi e zgjodhi komisionin kandidues. Urdhëroj se zëre vendin tënd. Vazhdojmë me pikën e tretë të rendit të ditës. Zgjedhja e komisionit zgjedhor. Propozoi komisionin zgjedhor në këtë përbërje. Bajram Recepi, kryetar, Xhemail Jusufi, antar, dhe Bekim Mehmeti, antar. Hap diskutim në lidhje me përbërjen e komisionit zgjedhor. A ka ndonjë propozim shtesë? Pasi që nuk ka propozime, të njëjtën e hedh në votim. Kush është për? A ka kundër? Të përmbajtur? Konstatoj se kuvendi e zgjodhi komisionin zgjedhor. Udhroni zeni vendet tuaja. Kalojmë në pikën e 4 të rendit të ditës. Zgjedhja e komisionit për interpretimin e rregullores së punës të kuvendit zgjedhor dhe të statutit të BDI-s. Për formacion të këtij komisioni propozoi Blerim Osmani, kryetar, Besmal Shefiti, antar, dhe Fetush Alili, antar. Hap diskutim në lidhje me përbërjen e këtij komisioni. A ka ndonjë propozim shtesë? Pasi që nuk ka propozim tjetër nga kuvendarët, të njëjtën e hedh në votim. Kush është për? A ka kundër? Të përmbajtur? Konstatojmë se kuvendi zgjodhi komisionin për interpretimin e rregullores së punës së kuvendit zgjedhor dhe të statutit të BDI-s. Para se të kalojmë në pikën e radhës të rendit të ditës, shfrytëzoj rastin që të ftoj nën kryetaren e Bashkimit Demokratik për Integrim, njëherësh edhe kryetaren e komunës Tetovës, zonjën Teuta Arifi, që të merë fjalë. Urdhroni zonja Arifi. Shumë i nderuar dhe i respektuar kryetar Ali Ahmeti, shumë të nderuar koleg nën kryetar, kryetar i degës Zotiresi, shumë i nderuara kryetare punës, grupi punës, do me thënë, dhe i gjithë komisioni cili është i zgjedhur këtu. Në fakt, në këtë vend, sa herë që të mbaj njëri u fjalë në një proces dhe në një aktivitet partijak, nuk mundet që të mos kujtohet në ditën e 5 qershorit të vitit 2002, atë ditë të veçantë kur ne të gjithë së bashku themeluam këtë subjekt politik i cili po e bën historinë e këtij vendit, Bashkimin Demokratik për Integrim. Në këtë sallë nuk mundet njeriu që të mos kujtohet në fjalët e deklaratës së parë politike të Bashkimit Demokratik për Integrim, e cila kryesisht nisej nga tre parime kryesore, parimet e lirisë, barazisë dhe solidaritetit, si koncept themelori luftës së drejtë të shqiptarëve të këtij vendi të udhëhequr nga ushtria çlirimtare e kombëtare, e cila në fakt në atë 5 qershor vendosi të drejtonte dhe proceset e paqes në këtë vend, normalisht në partneritet me miqtë tanë ndërkombëtar, me të cilët ky partneritet mbetet edhe më tutje. Prandaj edhe për mua është
një kënaqësi e veçantë pikrisht sot që ne mbajmë një kuvend zgjedhor në Tetov, në një qytet i cili udhëhiqet pikrisht nga ana e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe jo rastësisht qytetarët e Tetovës, të cilët na mbështetën për vite me radhë dhe mbështetën shumë inovacione të Bashkimit Demokratik për Integrim, me stjedhash politikën tonë për barazi gjinore, sepse bën historinë dy herë, një herë votuan që një grua të udhëheqë tek të qytetë, dhe për së dyti e bën historinë kur për herë të parë një kandidati i dhanë për së dyti herë mundësinë për të udhëhequr me qytetin i cili ka bërë ndryshime esenciale politike në këtë vend, dhe ai është qyteti i Tetovës. Të nderuar vëllezër dhe motra, sot, pas afro 18 vitesh, ne jemi në një kuvend zgjedhor në të cilin absolutisht flasim për ndryshimet mendore dhe të cilat së bashku i kemi punuar. Dhe në kuadër të këtyre ndryshimeve sot, në fakt do flasim dhe do vendosim për një ardhmëri dhe për kuadro të cilët do drejtojnë po ashtu institucionet e kësaj partie, që vinë nga një gjeneratë më e re dhe që vinë si rezultat i sukseseve institucionale të Bashkimit Demokratik për Integrim, me qenë se janë ato kuadro të cilat janë, në fakt, ata të cilët Bashkimi Demokratik për Integrim u angazhua që ti legalizonte dhe ti bënte zyrtare, si që është Universiteti Shtetëror i Tetovës, që ti legalizonte dhe ti bënte zyrtare, si që është klinika shëndetësore pikrisht në qytetin e Tetovës. Dhe ky është ndryshimi për të cilin ne të gjithë së bashku jemi krenar, po e kemi të qartë se duhet vazhdoj edhe mëtej. Po ashtu dëshiroj të them faktin dhe kthesën dhe kryqëzimin në të cilin gjenden politikat, po edhe vetë ardhmëria dhe orientimi i ynë si parti politike. Nëse Bashkimi Demokratik për Integrim para 18 vitesh duhet të legalizonte një universitet shqiptar në gjuhën Shqipe, duhet të bënte zyrtare gjuhën Shqipe, duhet të bënte zyrtar flamurin shqiptar, sot Bashkimi Demokratik për Integrim është në krye të një procesi që është në përfundim e sipër dhe ai është antarësimi i këtij vendi në NATO, po edhe fillimet me negociatat me Bashkimin Evropian, të cilat mundet të vënojnë, por nuk mundet asnjëherë të mos fillojnë, se ky është orientimi i përgjithshëm ballkanik. Prandaj, edhe njëherë dëshiroj që ti dëshiroj shumë sukses këtij procesi. Po në të njëjtën kohë ta thrasim të gjithë veten tonë për të shikuar dhe rishikuar vlerat politike të cilat ne i përfaqësojmë. Janë ato vlerat e ndershmërisë dhe punës, dhe prioriteteve të reja politike të cilat na presin, dhe të cilat kërkojnë pjekurinë e nevojshme nga ne, që udhëheqja të vazhdoj të jetë ashtu si ka qenë, modeste, po gjithmonë në vi dhe në bashkëpunim me qytetarët tonë. Suksesete përbashkëta të gjithve, dhe normalisht në fitore të reja, për të cilat nuk kam kurfar dyshimi, normalisht unë nuk kam shumë fjalor sportiv si Artani, sa i përket numrave, po zakonisht e di që fitoret janë të mëdhaja atëherë kur të gjithë angazhohemi dhe punojmë së bashku. Ju faleminderit. Ju faleminderit, zonja kryetare. Pa humbur kohë, vazhdojmë me pikën e 5 të rendit të ditës. Zgjedhja e kryetarit të degës të Bashkimit Demokratik për Integrim në Tetov. Shfrytëzoj rastin që të ftoj kryetarin e komisionit kandidues, zotin Isen Xhemaili, që para kuvendit të paraqes kandidaturat për kryetar të degës së BDI-së në Tetov. Urmoj se. Faleminderit kryetari i grupit punues, të nderuar kuvendar, të nderuar pjesëmarrës të këtij kuvendi madhështor, i nderuar kryetar i Bashkimit Demokratik për Integrim, zoti Ali Ahmeti, bazuar në nenin 40, paragrafi 1
i statutit të Bashkimit Demokratik për Integrim, ku thuhet se Kuvendi me propozim të kryetarit të partijës, liderit, me shumicë votash zgjedh kryetarin e degës me mandat 4 vjeçar. Bazuar në këtë, këtij kuvendi i paraqes këto kandidatura: Festim Halili dhe Florin Besimi. Njëkohësisht, njoftoj të pranishmit kuvendarët, por edhe kandidatët, se çdo njëri nga kandidatët ka të drejtën që të propozojë nga një vëzhgues për mbarvajtjen e procesit zgjedhor, nëse ato dëshirojnë ta bëjnë. Faleminderit, suksese në përzgjedhje. Faleminderit, Isen. Hap diskutim në lidhje me kandidaturat të cilat u ofruan nga komisioni kandidues. A ka dikush nga kuvendarët ndonjë propozim shtesë? Pasi që nuk kemi propozime shtesë, ftoj komisionin zgjedhor që të bëjë të gjitha përgatitjet e duhura dhe të fillojë me procesin e votimit për kryetar të degës së BDI-së në Tiranë. Urdhëroni. Mirëmbrëma të gjithëve, të nderuar kuvendar, pa më burko, po fillojmë edhe procesin zgjedhor, procesin e votimit. Unë do ju tharas me emër dhe mbi emër, radhitja është në bazë të këshillave vendore, në mënyrë që ta kemi më të lehtë edhe daljen. Fillojmë prej erëqicës vogël 2, Agim Akiki. Abdirahim Selimi. Reshat Nazifi, le të përgatitet. Le të përgatitet Reshat Nazifi, pastaj Refik Sejrani. Binas Adili, pastaj Adil Emini. Në shkruaj, Refik. Ibrahim Dehari, pastaj Basri Jakupi. Le të përgatitet Kastriot Shaqiri, pastaj Ejub Rustemi. Nadir Rustemi, Besim Mehmeti. Burim Idrizi, pastaj Berat Ademi. Le të përgatiten pastaj Remzi Abdullaj, Festim Halili. Andi. Le të përgatiten Bujamin Sali, Ilir Kamberi. Le të përgatiten Jetmir Lika, Adem Avziu.
Ilir Kamberi. Le të përgatiten Samet Osmani, Valon Seferi. Njohë që jetë mirin. Omer Jakupi, Besmal Shefiti, Emin Velia. Gjevat Zeneli, Drilon Ziberi, Afrim Shehabi. Artan Ejupi, Bekim Ismaili, Gzim Beadini. Abdulaziz Velia, Muhammed Gjizairi, Hake Ismaili. Gani Ibrahimi, Naile Durmishi. Nimet Beqiri, Ibrahim Emini. Bajram Recepi, Sali Elmazi. Pas mejlet përgatitet Lavdrim Serani, Ibrahim Emini. Besnik Islami, Faisal Beadini, Fetush Halili. Letë përgënditën pastaj Betim Ramadani, Astrid Ramani. Resi Abdurrahmani, Besnik Selami.
Merrin ti, duhet të jesh. Naser Demiri, Lilbert Mehmeti. Dashmir Mislimi, Ylber Halili. Dilon Ismani, Salahedin Nebiu. Vesel Thaqi, Nusret Ramadani. Halil Kamberi, Rushan Hamiti. Zulfiqar Ibrahimi, Irfan Emini, Fitim Hajredini. Kushtrim Luma, Veton Murati, Bujar Abdiu. Shani e Murlaj, Blerim Osmani, Sadat Alili. Ylber Alia, Arsim Nuredini. Neim Selimi, Burhan Alia. Le të përgatiten Valmir Aziri, Adnan Jahja. Pastaj Arlin Zekiri, Naim Ajdini. Arben Nesimi, Armen Fazli.
të përgatiten Astrid Neziri driton Mehmeti. Idris Mustafa Faton Ameti. Rian Lika Gjemail Jusufi. Letë bënë gati Florim Kasami Gjemil Ismaili. Teuta Arifi, Florin Besimi. Le të bënë gati Armir Sadiku, Ajetali Dervishi. Le të bëhen gati Arment Hasani, Jaser Shehapi, Fatmir Reshiti. Le të bëhen gati Ramadan Selmani, Fatlin Selmani. Samir Abazi, Hisen Gjemaili. Enver Mehmeti, Ferhat Ilyazi. Imer Regja, Ramije Dauti. Le të bëhen gati Ilir Bulica, Artan Veseli. Florin Limani, Nejat Latifi. Mehmet Sulejmani, Haki Ameti. Qefali Avzia, Nehat Murati.
Nehat Bakia Bekim Mehmeti. Le të bënë gati Bekim Maksuti, Rushadi Ramani. Pastaj Alia Sani, Avni Rufati. Elvira Ibrahimi Rustemi, Hatice Cek. Gjevat Ademi, Shpresa Hadri. Avni Rustemi, Zulkifli Murati. Le të bëhen gati edhe tre të fundit, Urim Abduli, Merita Mustafaj edhe Arlinda Muharemi. Me kaq edhe mbyllet lista e kandidatëve që duhet delegatëve që duhet votojnë. Faleminderit Bajram. Pasi që procesi i votimit përfundoi, ju ftoj që të hapni kutinë dhe të filloni me numërimin e votave. Urdhroni. Edhe një herë, shfrytëzojmë rastin që t'i pyesim të dy kandidatët për kryetar të degës, a duan të delegojnë nga një vëzhgues të procesit zgjedhor? Festim? Jo? Doktor? Jo? Asnjë nga kandidatët nuk ka vëzhgues në sistemin. Që të jetë procesi më transparent, të gjitha fletë votimet do i kthem nga kamera dhe do mund t'i shifni të gjithë se kush për kënë ka votuar. Filloj. Festim Halili. Gjumët e daj vejë.
Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi.
Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Festim Halili. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Kjo është rrethuar, janë të rrethuar të dy kandidatët, është e pavlefshme. Florin Besimi. Edhe këtu janë të rrethuar të dy kandidatët, edhe kjo është e pavlefshme. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi.
Florin Besimi. Edhe këtu janë të rrethuar të dy kandidatet, edhe kjo është e pavleshme. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Florin Besimi. Festim Halili. Festim Halili. Edhe kjo, këtu janë të rrethuar të dy kandidatët, edhe kjo është e pavlefshme. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Florin Besimi. Festim Halili. Festim Halili. Festim Halili. Pra gjithmonë kanë gjithsej kanë votuar 123 kuvendar. Tani do bëjmë edhe mbledhjen e rezultateve që t'ia dërgojmë komisionit të punës. Derit, në më thonë nga numërimi, e kemi rezultatin zyrtar. Kandidati Festim Halili ka 36 vota, kandidati Florin Besimi 83 vota, ndërsa 4 janë të pavlefshme. Urime për zgjedhjen do të.
Ftoj kryetarin e ri të Degës, doktor Florin Besimin, që të merë fjallën. Urnoj, doktor. Të dashur e të nderuar bashkëpartiak, nuk ka gjë më të mirë e më të bukur se kur merr një detyrë nga një familje kaq e madhe dhe e kaq e fuqishme, siç është Bashkimi Demokratik për Integrim. BDI-ja, në ballë me zoti Alia Meti, ja doli t'ju jep volën. Te volën e pashlirë të gjitha arritjeve tona në të gjitha fushat. Çdo kohë i ka sfidat e veta, dhe nuk dyshoj se si parti në përgjithësi dhe si Degë Bashkimit Demokratik për Integrim në komunën e Tetovës, do t'ja dali me sukses që të jemi aty ku e dëm puna në shërbim të antarësisë e të qytetarve në mënyrë që të shënojmë arritje të reja. Kjo për shkak se Bashkimit Demokratik për Integrim, sikur se ka dëshmuar deri tash se ka dije, ka fuqi që problemeve e sfidave t'ju jep udhë. Edhe tani, kur po shkelim në dekadën e ditë të shekullit të ri, të dëshkojmë përpara me senim të mbajmë epitetin e partisë që nuk dim për humbje. Kjo sfidë e ki qëllim nuk mund të arrihet pa një komunikim e bashkëpunim me të gjithë hallkat që përbëjnë organizimin tonë partijak. Nuk mund të arrihet pa e dëgjuar zërin e antarësisë dhe edhe më gjerë të gjithë qytetarëve. Nuk mund të arrihet duke mbetur të shurdhur kashi shqetësimeve të ngritura. I nderuar zoti kryetar, të dashur bashkëpartijak, faleminderit përsëmërisht për besimin. Dhe si thot ajo fjala popullore e jona, trim i mirë me shok shumë. Jam plotësisht i bindur se kemi një Degë partijake, një udhëheqje që do të dihet të jetë gjithë përfshirëse, që do të dihet të veçojë shapin nga sheqeri, që do të trimërojë dijen e jo hile. Dhe kjo, vëllezër e motra, sikur se thot kryetari im Alia Meti, mund të arrihet jo me llafe, por me punë. Në presim pun të mëdha, po zoti kryetar, po ju them, në emrin të gjithë këtu sa jemi, në emrin të gjithë antarësisë së Degës së Tetovës, të Bashkimit Demokratik për Integrim, se ne jemi gati për të përballur me çdo sfidë dhe për të bërë realitet vizionin tuaj për BDI-n e 10 vjeçarës që vijnë. Faleminderit dhe na priftë mbarë. Faleminderit, doktor. Tani më lejoni që të ftoj edhe kandidatin tjetër në garën për kryetar të Degës, zoti Festim Halili, ti drejtohet kuvendit. Urdo, Festim. Është shumë mirë që përgatita dy fjalime, njërin për të humbur, kështu që shumë i dashur kryetar i Bashkimit Demokratik për Integrim dhe i Shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut tani më, zoti Ali Ahmeti. Të nderuar nën kryetar, të nderuar zëvendës kryeministra, zoti Duraku Osmani, të nderuar ministra, zëvendës ministra, të nderuar delegat, të dashur miq e antar të Bashkimit Demokratik për Integrim. Fillimisht, dua të ju falemenderoj të gjithve që kontribuat në çdo form të mbarvajqjes së sukseshme të këtij kuvendi zgjedhor të Degës tonë të përbashkët.
Faleminderoj të gjithë ata që mbështeten, por edhe ata që votuan për kryetarin e ri të Degës, Zoti Florim Besimin. Për nivelin e lartë të demokracisë në BDI, të cilin e dëshmuam sot bashkërisht e që vazhdon të jetë shembull për të gjithë të tjerët. Dua t'i uroj përzemërsisht kryetarit të ri këtë fitore dhe detyrë shumë të rëndësishme dhe t'a siguroj se nuk do t'a lë vetëm për asnjë çast. Gara jone brendshme përfundoi. Këtu dhe pa asnjë vones fillon gara jone e përbashkët në sfidat e reja, të cilët janë misioni joni përbashkët. Do të jem bashkë me të gjithë ju në kratë të miku tonë të përbashkët Florimit, për të vazhduar rrugën e sukseseve të bashkimit demokratik për integrim, duke dhënë nga vetja gjithë energjinë dhe kapacitetin tim pa kursier asgjë. BDI ka kaluar sfidat të mëdha e të vështira, duke dalë gjithmonë triumfues dhe më i fuqishëm, dhe personalisht për mua ka qenë gjithmonë satisfakcion që të jem pjesë e këtyre sfidave. Por sfida edhe më të mëdhaja na presin sot e tutje. Këto janë sfida të cilët do të dëshiron të gjithkush. Andaj unë sot ndjehemi nderuar nga të gjithë ju që isha pjesë e një procesi demokratik që është vlerë e kësaj partie. Dhe jam dhe kontribues në sfidat e reja të BDI-s që kanë dalë që kanë ideal kauzën kombëtare të shqiptarëve në Maqedoni dhe jo vetëm. BDI tani më është konfirmuar nga të gjithë si një parti që mban dhe një përgjegjësi tjetër të madhe. Ne mbi supet tona kemi edhe përgjegjësi shtetërore dhe të gjithë qytetarëve të këtij vendi, pasi me politikat tona kemi dëshmuar se në momente historike vendimat tona kanë qenë të dobishme jo vetëm për shqiptarët, por edhe për ata që shpesh herë na kanë paragjikuar dhe sulmuar. I dashur Florim, jam i bindur se edhe ti dhe gjithë ne nga ky mes e dim mirë se BDI nuk është thjesht një parti, por një mision që është privileq për të marrë pjesë dhe një barë e rënd për të mbartur mbi supe. Por ne asnjëherë as nuk lajthitemi nga privilegji dhe as nuk gjunjëzohemi nga vështirësit. Sa herë që ndihem vetën ngusht, kthejmë syt, ka lideri ynë, misionari i madh, komandanti i luftës dhe arkitekti i paqes, i pari Ali Ahmeti, dhe tek ai gjem shembullin e forcës, rezistencës, guximit dhe urtësisë për të vazhduar deri sa t'i çojmë në vend amanetet që ai na beson. Unë dhe të gjithë të tjerët që janë këtu, e ata që janë të shpërndarë në detyrat e tjera, do të qëndrojmë për kratë teje dhe nuk do të lëmë vetëm në asnjë moment, në asnjë sfidë, në asnjë mision, dhe nuk do të lejojmë që as pak të dështojmë e të turpërojmë as rastësisht lavdin e mësuesit tonë, udhëheqësit dhe liderit ton. Në çdo hap do të na kesh në krah, për çdo lëshim eventual, përgjegjësinë do ta ndajmë bashkë dhe në çdo fitore e sukses do të festojmë bashkë. Na prift e mbara. Faleminderit Festim. Tani më lejoni që të vazhdojmë më tej me rendin e ditës. Vazhdojmë me pikën e 6 të rendit të ditës, zgjedhja e kryesisë së Degës të Bashkimit Demokratik për Integrim. Në këtë rast ftoi komisionin kandidues që në bashkëpunim apo së bashku me kryetarin e ri të zgjedhur, doktor Florin Besimin, të përpilojnë të formalizojnë listën e antarëve të kryesisë së Degës. Mundit një konsultim me kryetarin e ri.
Të nderuar të pranishëm, bazuar në nenin 15 të rregullores për punë të kuvendit, ku thuhet se kryesia e degës gjithet me votim të hapur, nëse për të njëjtën votojnë mbi 50% e delegatëve të pranishëm. Duke u nisur nga propozimet e ardhura nga kuvendet e këshillave vendore, të harmonizuara tani edhe me kryetarin e sapo zgjedhur të këtij kuvendi, këti kuvendi i propozoi këtë listë të antarëve të kryesisë së degës. Arlinda Muaremi, Arment Fazliu, Bekim Ismaili, Besim Mehmeti, Bujar Abdiu, Faton Ahmeti, Ibrahim Dehari, Irfan Emini, Merita Mustafaj, Naile Durmishi, Naser Demiri, Nimet Beqiri, Qefali Havzia, Ramije Dauti, Remzi Abdullaj, Samet Osmani, Orim Abduli, Valmir Aziri, Ilber Alia dhe Festim Halili. Faleminderit Isen. Pasi që kryetari i komisionit kandidue se spjegoj mënyrën se si bëhet votimi për listën, juftoj që të votojmë për listën e kryesisë së degës. Kush është për? A ka kundër? Të përmbajtur? Nishine, ju lutem. Konstatojmë se kryesia e re e degës së Tetovës u zgjodh me 120 vota për, 1 kundër dhe 2 të përmbajtur. Urime dhe sukses të gjithëve. Kalojmë në pikën e 7 dhe njëherë është edhe pika e fundit e rendit të ditës, zgjedhja e këshillit mbikëqyrës të degës të Bashkimit Demokratik për Integrim në Tetovë. Ftoj edhe njëherë kryetarin e komisionit kandidues që para kuvendit të paraqes listën e përpiluar me antarët e këshillit mbikëqyrës të degës. Urdhrojsen. Faleminderit. Bazuar në nenin 16 të rregullores për punë të këtij kuvendi, komisioni mbikëqyrës konsiderohet i zgjedhur nëse për atë votojnë mbi 50% e kuvendarëve që janë prezent në momentin e votimit. Këtij kuvendi për antarë të këshillit mbikëqyrës i propozoi këta persona: Orhan Ramadani për kryetar, Hirie Farizi, Esfie Murtezani, Veçudin Shehapi dhe Nusret Ramadani. Ju faleminderit. Derit. Listën e propozuar me emrat e antarëve të këshillit mbikëqyrës e hedh në votim. Kush është për? A ka kundër? Të përmbajtur? Konstatoj se me shumicë absolute u zgjodh këshilli mbikëqyrës i degës. Ju faleminderit, urime të gjitha. Me miratimin e pikës së 7 të rendit të ditës, rendi i ditës u konsumua. Tani më lejoni që në emër të kryesisë së punës të ftoj të merr fjalën liderin ton, zotin Ali Ahmeti. Urdhoni të gjitha. Nderuar vëllezër e motra, të nderuar dhe shumë të dashur kuvendar, antar Bashkimit Demokratik për Integrim, kryesi e punës dhe komisione, të dashur bashkëpunëtor, bashkëdrejtues, si dhe drejtues
të ekzekutivit, veteran, patriot, të pranishëm në këtë kuvend, kaq madhështor, të Bashkimit Demokratik për Integrim të Degës së Tetovës. Këtu në këtë sallë, ne kemi themeluar Bashkimin Demokratik për Integrim. Këtu në këtë sallë, para 17 vitesh, ka patur as shumë emocione, mbrënda saj, jashtë saj, deri edhe në shesh, njerëz të ardhur nga të gjitha anët. Dhe sot, vërtet kam emocion, dhe po më këthen 17 vite për para. Në garë hynë dy doktorat shkencave, gjenerat që qëndronë bisupet, bishpatuat, e gjeneratave që kanë dhënë për këtë vënd, që kanë sakrifikuar për këtë vënd, base nuk e keni arruar, por këtu ka folur doktor Jusuf Recepi, një nga rinistët e lëvizjes së të viteve 40 për liri kombëtare, i cili kishte as shumë emocion, as shumë i bindur që më në fund shqiptarët fituan. Këtu ishte Mehmet Gega, që përfaqëson të gjithë ata njerëz të vuajtjeve, të torturave, por të pambushtur. Vlezër, motra, ne kemi përgjegjësi historike. Unë nuk kam thënë rastësisht se kjo bashkim është thesari kombi shqiptarë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Pa ma thuni, cila lëvizje dhe cili subjekt ngërthen vetë vete, të gjitha gjeneratat që kanë sakrifiku, që kanë punu, që pas vendosjes së regjimeve të ushtaraku policore, burgosjeve, deri edhe të lindja e partive politike në vitet 90, të gjithi përfshiri, bashkë me ushtrinë shërimtare kombëtare, bashkë me lëvizjen ilegale dhe u bën një dhe për 18 vite radhazi, kor fitore dhe suksese. Dhe suksesit dhe fitore që janë pikërisht, sepse i përmblodhi, respektoi dhe i futi në tërësim programore idealet e të gjithë këtyre që këshën sakrifikuar e luftuar. Unë të zgjedhurve të uroj sukses. Kryesisë, kryetarit, po mbi të gjitha festimin e uroj, sepse ne nuk kemi hyrë në këtë mision për grada e ofiqe, por kemi hyrë që misionet ti qojmë në fund, dhe sot festimi e dëshmoj, dhe e bukur, këtu e kam që do humbë, nuk është humbje, sepse janë shok tanë dhe përsërit njëtat logore jemi, këtu e kam që fitoj, nderuar, base, këtu jemi themeluar 17 vite e sa për para, dhe këtu është vëndi për të paracit tunë, për të paracit para jush, vizionin
të cilin e kam për bashkimin demokratik për integrim për 20 vitet e ardhshme. Sot, familja jonë, djemët dhe vajzat e familjes sonë janë kalit, janë brëmos, janë përgatit për përballje të reja. Prandaj, unë të gjitha organeve të partisë, si dhe kongresit të partisë, që do pasoj pas përmbylljes me sukses të këtyre kuvendeve, që ta bëjmë edhe më të fortë, më të qëndrueshëm e të rezistueshëm, këtë lëvizje tonën të misionarëve, dua t'u propozoj organeve të partisë të themelohet Kongresi i Vazhdimësisë, cili do jetë Kongresi i Vazhdimësisë. Kongresi i Vazhdimësisë nga 700 delegatë të zonë që do jenë, 200 nga ata do jenë delegatë të përhershëm. Por që do zgjidhen në Kongres, do i propozoj organeve të partisë të formohet Këshilli Kombëtar, për të cilin do përpunohet nga jurist dhe do paraqitet organeve dhe kongresit. Gjithashtu, Këshillit mbikëqyrës dhe tërë Këshillat mbikëqyrës të kenë imunitet më të fortë statutar në mbikëqyrjen e punëve të bashkimit demokratik për integrim. Gjithashtu, që askush nuk e ka bërë në rajon nga partitë politike, por për të bërë veprimit të tilla, duhet guxim, dhe guximtar janë të bashkimit demokratik për integrim. Një antar, një votë, zgjedhjet e ardhshme që do të organizohen bashkimin demokratik për integrim, duke themeluar në Kongres, apo në organet e partisë, Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe komisionet lokale. Dhe ditën e diell voton Bashkimi Demokratik për Integrim me kandidat, me fushat, një muaj, dy muaj, sa ta dojnë dhe sa ta përcaktojnë organet drejtuese të partisë. Ky do jetë Bashkimi Demokratik për Integrim i 20 viteve të ardhshme. Ky do të jetë misioni historik i yni dhe unë si vllai juaj bashkë me bashkëpunëtor të gjeneratës sime nuk do të kishëm dhe nuk do të ishëm misionar të suksesshëm nëse ky bashkim dhe ky thesar kombëtar do të mbeteshte në katër rrugë. Prandaj unë mendoj të gjitha këto leva dhe dojlues të gjithë që ti përpunojmë dhe ti votojmë, sepse asnjëra mos mundet e vetëm si organ të rënoj thesarin kombëtar të shqiptarëve të Republikës Maqedonisë së Veriut. Dhe kështu, bashkimi ynë, misioni ynë është i pavdekshëm, sepse ne jemi vetë arkitektët që e kemi ndërtu, që e ndërtojmë, dhe vetëm ne e dim si e kemi ndërtu kështjellën tonë të fort në themel për qeliku. Dhe çdo kush që tentoj të rënoj këtë kështjellë që e kemi ndërtuar, vetëm humbje do të psoj për para nesh dhe asnjë sukses mund të kejë. Edhe njëherë, ju dëshiroj nga zemra, degës dhe tobës, të dalim faqebardh në përballjet e reja që na presin, 12 prill, zgjedhjet e radhës, por edhe në punët tjera që nuk janë të pakta, por e kam thonë jo një herë në përtubime, duke filluar nga transparenca, llogaridhënia, sundimi i ligjit, vettingu, të gjitha këto janë prioritet mbi prioritetet të punës sonë,
dhe në të gjitha këta fusha duhet të jemi të suksesshëm dhe bashkimin demokratik të, për integrim ta bëjmë edhe më të ri se sa e kemi sot, edhe më të fort se sa jemi sot. Dhe unë mendoj me një organizim edhe më të mirë nuk ka forcë që na del për para. Jo që fizikisht jemi të fort, për vërtet jemi të mençur dhe ka mençuri në bashkimin demokratik për integrim dhe nuk ka fituar muskujt, por ka fituar mendja e ndritur e bashkimit demokratik për integrim që e përfaqësoni ju. Baza e bashkimit demokratik për integrim. Faleminderit shumë dhe mirupafshim. Takime tjera e në tubime tjera. Ju falemderit, zoti kryetar, të nderuar, ju falemderit për pjesëmarrjen në këtë kuvent të katër zgjedhor. Miru takofshim në sukseset e radhës. Natën.